Rishfaqet Heidi në Top Channel, çfarë pritet të bëjë ajo në ekran? Heidi Baci ka qenë teksa pak më shkëputur nga rrjetet sociale, gjë që bëri të gjithë të mendonin se është ndarë me Romeon, por në fakt Heidi duket sikur po nis jetën e saj në Tiranë. Pak ditë më parë e lajmëroi në Facebook se do të jetë në një njoftim të rëndësishëm, duke ngritur shumë aludime se do të jetë pjesë e jetës së saj sentimentale apo profesionale. Së fundmi Heidi është parë në ambientet e Top Channel ku flitet se do të bëjë audicionet për çënjë nga moderatorët e Portokalli. Ndonë se ende nuk dihet se cila prej vajzave do të përzgjedhet pas largimit të Jamie Shehut, por thuhet nëse Heidi është një ndër të përzgjedhurat për këtë audicion, nëse doja dalë apo jo, kjo mbetet për t'u parë.